E falenderojm shumë të madhin Zot, i qofshim atij fal me falënderimet më të mira, më të përzemërta. Dhe më të drejtë për drejta që mund t'i bëjë njeriu Zotit vet. E falenderojm vëllezër dhe motra të nderuara Zotin e gjithësisë e para se na dhuroi neve jetën. Sikur gjithë secili prej nesh ka një ditë që ka lindur në të, sikur i madhi Zot mos e kishte caktuar, mos e kishte kriju. Mos i kishte thënë bëu dhe njeriu bëhet, atëherë asnjëri prej nesh nuk do të ishte në këtë jetë. Jo që s'do kishim mundësi të mbajmë hutbe, as do kishim mundësi ta dëgjojmë ligjëratën, po s'do të ishim ekzistent fare në këtë botë. S'do të kishim as nën, as baba, e as vlla, as motër, e as bashkëshortë, as fëmijë, edhe s'do i kishim bërë hijen si për faqen e tokës. Kjo është arsyeja që çdo ligjërim që bëhet në emrin e Zotit gjithësisë fillon me falënderim, sepse kush mund t'i meritoj dhe kujt i takojnë lëvdatat, madhërimet, lartësimet më shumë se madhështisë ti. E falenderojmë gjithashtu Shëndjusin suprem të këtij universi se jo vetëm na krijoi, se i madhi Zot, i qofshim atij fal, ka krijuar vëllezër dhe motra të nderuara shumë nga krijesat e tij. Njerëzit, gjindët, engjëjt, kafshët, shpezët, insektet, sendet, janë gjithë krijesat të madhërisht Zot. Na veçoi dhe e veçoi njeriu nga krijesat e tjera, i dha atij një peshë specifike dhe të madhe, dhe për këtë arsye e falenderojmë të madhin Zot që na dalloi neve njerëzve nga krijesat e tjera. E falenderojmë shumë Sundusin e madh gjithësisë që na bëri prej besimtarëve dhe besimtareve, prej muslimanëve edhe prej muslimaneve, për ditur se kush është i madhi Zot që na krijoi, për çfarë na krijoi, për çfarë jetojmë këtë botë edhe ku do të shkojmë pasi t'i japim shpirtin.